Mirëmbrëma të nderuar teleshikues dhe mirë se keni ardhur edhe këtë të njëjtë në Shqip në Top Channel. Sonte për të ndarë së bashku një histori shumë të rrallë, aq të rrallë sa fatkeqe. Është historia e Vehbi Mustafës nga Kozmaçi i Shkodrës, i cili kaloi 8 muaj në stolat e tranzitit të airportit të Venezuelës, të airportit ndërkombëtar të Caracasit në Venezuelë. Pse? Sepse do doja të gjenim së bashku, jo vetëm për këtë rast fatkeq dhe të rrallë, por edhe për shumë raste kur shqiptarët kërkojnë ndihmë në konsulatat, ambasadat shqiptare jashtë. Dhe për të gjetur sepset, do të jemi sonte së bashku me zotin Bimo, sekretari përgjithshëm në Ministrinë e Jashtme të Shqipërisë. Mirëseardhje zoti Bimo. Si dhe me zotin Gazment Barbullushi, drejtori i detyrisë konsullore në Ministrinë e Jashtme. Mirëseardhje zoti Barbullushi. Por gjithashtu do të kemi në linjë telefonike dy zonja nga Venezuela. E para është zonja Leslie Perez, është koordinatore për projektet me azilantët në Venezuelë, në Caracas, dhe tjetra është zonjusha Lucia Martel, e cila është punojëse në zyrën e emigracionit të Ministrisë së Jashtme të Venezuelës. Por pas pak do të jenë të gjitha. Ndërkohë unë do doja që ju të dëgjonit që ne të ndanim së bashku historinë e Vehbi Mustafës. Por para se Vehbi Mustafa ta rrëfej atë për Shqip në Top Channel, duhet ja përgjigje një pyetje që me siguri çdo kush e bën sapo mëson peripecin 8 mujore të një shqiptari në një aeroport. Po ç'kërkonte në Venezuelë nga Kozmaçi i komunës së Bushatit të Shkodrës? Nëse ju do të kishit parë se ku ai banonte, se në ç'kushte, se me ç'probleme, me siguri do jepni të drejtë që një ditë marsi, në 5 mars të vitit 1999, u nis i la të gjitha dhe u nis për Venezuelë. Nga Milano në Venezuelë me pasaport falso, me pasaport jugoslave. Mbase me shpresën për të përfunduar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por jo vetëm nuk ju afrua ëndrës, por përjetoi atë që ju nuk ju ndodh ta shikoni as në ëndrat më të frikshme. Jetoi 8 muaj në një aeroport. Të ndjekim se çfarë thot Vehbi Mustafa. Quhem Vehbi Mustafa, i dallinës 1954, dhe qershori 1954. Jam në aeroport internacional de Maiquetía, Simón Bolívar de Maiquetía, në Caracas, në Venezuela, para i datës 23 mars 2003, deri me datën 16 nëntor 2003. Pse 8 muaj në aeroportin e Caracasit? Jemi në aeroportin e Caracasit. Keni një pasaport jo shqiptare. Pranoni mbasi ju kthejnë nga Beogradi në Caracas se jeni shqiptar dhe kërkohet nga policia e aeroportit të verifikohet që ju jeni shqiptar. Dhe këtë verifikim mund ta japi vetëm ambasada në Argjentinë, që e kërkon nga Ministria e Jashtme e Shqipërisë. Ky është momenti që duhet ndalojmë bashkë. Kur ju kërkua ambasadës? Ju kërkua me njëherë ambasadës verifikimi? Ambasadës nuk ju kërku me njëherë, vetëm për ç'arsye. Arsyeja është se emigracion de Caracas, de la Djex Central, e dha me vonesë lajmin në Ministrinë e Jashtme të Venezuelës, por me çu në ministritë në ambasadë në Argjentinë. Vetëm një muaj ka kalu, për shembull, pa i çu fotografinë që Ministria e Jashtme i lypte fotografinë e mia për t'i çu në ambasadë, ato vonon një muaj për me çu. Nga aeroport, nga centrali, nga qendra e Caracasit për t'i çu në Ministri, ja, aty manana për manana. Pra le të themi, kaloi dhe marsi pa shkuar lajmi në ambasadë. Kaloi marsi, kaloi edhe prilli. Edhe prilli. Dhe jemi në maj. Në maj ambasada shqiptare e mëson këtë lajm prej Ministrisë së Jashtme të Venezuelës? Po, ambasada e Shqipërisë në Argjentinë e mëson këtë lajm që unë jam në Venezuelë, në aeroport. Vjen kushtet të takoj? Jo. Asë edhe një njeri, asë një vizit, por kam pas 2 vizita të sekretarëve të
Ministrisë jashtme të Venezuelës, që erdhën e më takun, ato ishin në rast kalimi të tyre, edhe ban nga një vizitë të në aeroport. Të premtuan që do të ndihmonin? Po, ndihmesën e madhe kam pas prej këtyne dy personave. Ishit në aeroport, ishit shqiptar dhe prite që shteti shqiptar ta konfirmonte këtë. Çfarë ndihme ju dha Ministria e Jashtme e Venezuelës? Të shion prisja nga ambasada e Shqipërisë, për shembull, të niste dokumentet në Ministrinë e Jashtme të Shqipërisë. Por ata kam pas lidhje, por kam fillu lidhjen shumë vonë me to. Në vere kam fillu lidhjen me to. Në qershorën, nuk e di, në qershorën korrik këtu, nuk e kujtoj. Po pse ata e mësuan më herët, si nuk u bën e mundur lidhja me ty? Ishte një gjë si ishte problemi se njerëzit ishin të lirë për të shku në plazhe, ishin kohë veret. Tani kjo ishte vonesa, se unë fola me zotni Bregun. Me zotin Bregu? Zotin Bregu. Në ambasadën e Argentinës? Folët me telefon, u lidhët vetë? Unë fliqë gjithmonë kisha lidhje me te, kisha numër telefonit të ambasadës. Edhe se është një drejt, kush do që me të dështu. Po të është zoti Bregu e dinte që ju ishit një shqiptar që po priste konfirmimin për Shqipërisë. Po, se sa kohë kaloshe unë aty për shembull, ai e dite shumë mirë se sa kohë kisha në aeroport. Ai nuk mujte se ishte të gjithë e meta e Ministrisë së Jashtme të tonës, që nuk punote në këtë drejtim. Është një zyre. Çfarë të thoshte zoti Bregu? Po, më trego, çfarë thoshte zoti Bregu? Ku qëndronte mungesa? Unë veç kisha lidhje gati nuk thirrshe për ditë, por me herë në javë të paktën thirrshe. Më kupton? Edhe më thotë nuk e kena marrë asnjë lajm, nuk kena asnjë lajm akoma, thotë për Shqipërinë. Po sa duhet me pritje, thoshte, për ta marrë këtë lajm, thoshte. Pse ti nuk e jep urdhën që ti je shteti, thoshte? Pse nuk e jep një urdhën për shembull, për se Kancelleria, Ministria e Jashtme e Venezuelës pritte një urdhën të ambasadës për monis, për me dalë për aeroportit. Se nëse ambasada nuk ta nis një urdhën, nuk e nis një urdhën në Ministrinë e Jashtme, ato nuk mundën me bë asnjë veprim. Pse nuk e niste ambasada? Që ambasada ishte edhe një gjë që më thotë zoti Bregu, më thotë mua që është një met e Ministrisë së Jashtme për arsye të gjitha koha e lirë që kanë njerëzit, që janë pushimet verore. Dhe nuk ishte njëri aty që të merë? Edhe të shim, kjo ishte gjitha e meta, ma madhe, që ishte se ishte kohë veret. Edhe ai pritte një urdhën që të jepte Ministria e Jashtme për nisjen time. Të shim një ndihmës të madhe më ka dhënë. Fillimi I parë I ndihmës madhe që më ka dhënë është Cruz Roja Internacional, kryqëzimi internacional. Që ka pas lidhje ky zoti sekretar I Ministrisë së Jashtme, José Antonio Rodriguez, Venezuelës, ka pas lidhje direkt me këtë kryqëzim internacional që ndodhet në Venezuelë. Ato të kanë ardhur të shtëpia këtu, edhe kanë folë direkt me gruan. E cila s'dinte asgjë? Asgjë s'dinte. Edhe kjo ishte të një ndihmës e madhe, I falenderoj ata njerëz që kanë ardhur këtu, janë interesu, se Ministria e Jashtme nuk është interesu paktën me shku te shtëpia e këtij person se ku ndodhet. Ky person si jeton në familja e tij që ai ka ton këtë kohë, si jeton në aeroport, edhe familja e tij nuk din asgjë. Me të ardhur njerëzit e kryqit kuqe dhe lajmëruan familjen, çfarë filloi të bëj familja? Familja ka shku gruaja bashkë me te në komunë, këtu në gjendje civile, ka zjarë certifikatat, që janë ndasht, fotografinat, të gjitha të dhanat se ku ndodhet ky person. Për të nisur një faks, se për faks ashtu e kanë nis vetë kryqi kuq I Shqipërisë, që ndodhet këtu është internacional, që ndodhet në Tiranë. E ka nis për faks kryqit kuq në Venezuelë. Atëherë, kur vjen faksi nga kryqi kuq shqiptar për kryqin e kuq internacional, që u sigurua këtu me anë të familjes suaj? Faksi vjen nga që ai të kryqi kuq internacional I Venezuelës komunikoj me kryqin kuq internacional tonin këtu në Shqipëri.
Ato të shi, atje në që më ka ardhë mund në dorë, mund të kënë ardhë ka korriku, por nuk ishte e vleshme kjo. Pra, edhe kur erdhi faksi në korrik, edhe në ambasadë dhe ministri, nuk mjaftonte që juve t'u lironin? Se këto persona që me kishin mu aty, këto doshin original. Një gjë original të nisun nga ambasada edhe ministria jashtme direkt. Më falë, e përmendi shumë shpesh ministrinë e jashtme Venezuelës. Ka shumë ndihmuan ata njerëz? Ato më ndihmuan një shumë sa që nuk di se si t'ju shpërblej ato në njerëz. Unë mendoja, çfarë të them, sikur një njeri të humin 8 muaj do të vdiste edhe do të po bate hi, edhe ja. Pa ditë një ministria, një person, edhe ja. As familje vetë. Edhe i gjë është mallë aty që njerëzit aty marran migracion në aeroport, ata ishin shumë bujar, ata më kanë ndihmu jashtëzakonisht. Kishte njerëz të tjerë në aeroport, emigrantë që kishin probleme me lejë kalimi, me probleme të këtij lloji që kishit dhe ju? Po, kishte për arsye se ato kaloshin shpejt. Nuk vanoshin ndoshta edhe një javë, ndoshta mund të vanoshin edhe një muaj, por nikon shumë ambasadat që i kanë brenda shtetit. Se një ambasadë unë thash që nuk mund ta mulojnë krejt Amerikën e Jugut. Një ambasadë nuk është e mujtën për ta mulu, që është në Argjentinë. Atë s'ka se si e mulon, vetëm një ambasadë nga Argentina. Në Venezuela është një lloj largësia sikur Venezuela në Shqipëri. Largësia ajrore, njësoj është largësia. Kthehem edhe një herë tek faksi i Ministrisë Jashtme. Pra, nga korriku vjen faksi kryqit kuq i pamjaftueshëm. Ju ktheheni në Shqipëri në nëntor. Pra, vërtetimi përfundimtar nga Shqipëria vjen në nëntor. Në nëntor, që nis Ministria e Jashtme, vjen në ambasadë, janë gjitha gjërat normale që vjen përja Ministrisë Jashtme, të rregullta. Më në fund në nëntor vjen një vërtetim që ju jeni shqiptar dhe nuk keni dëshmi penale. Dhe ju jeni gati për të kthyer në Shqipëri. Ka ndonjë problem tjetër tani apo gjërat janë në rregull? Aja ishte çdo gjë në rregull, por në kimi ishte tek bileta e avionit, nuk kisha pare për ta paguar këtë bilet. Shefi i emigracionit në aeroport, që është një tenente koronel aty, edhe ai vetë foli me aerolinjen dhe Alitalia, u lidh direkt me faks në Milano. Ato i premtuan që do ta nisim urgjent. Edhe me 16 nëntor, ato me montuan në avion, përfundimisht në këtë problem, mas i kaluan gati 8 muaj se nga marsin nëntor, vetëm një javë minus për të kompletu 8 muaj. Nuk folën për diçka, si jetua 8 muaj në aeroport? Kjo është, parimendë si është për të vajtu kjo jetë që është në, jo vetëm unë, por shumë shqiptarë, që e marrin rrugën në këtë drejtim. Është i gjënë që për të jetu, mund është me jetu gjithsesi. Për një njeri mund të jetojnë edhe jashtë, edhe në çfarëdo mënyrë, o hangër, o pa hangër. Ku flije në aeroport? Kur je? Kishte edhe një dhomë? Nuk kishte ndonjë dhomë posaçme. Ai fleshim në karriget e aeroportit. 8 muaj në karriget e aeroportit. A flinjet? Ja. Unë kisha 8 muaj pa e po e drejtën e diellit. Në radhë pare kjo është më importante të rrish 8 muaj pa e po diellin me se më rëndë përmanda në aeroport nuk ka. Jo. Është e qartë. Kështu që edhe të flesh 8 muaj se nuk ke se si as zhveshesh, as të lesh me rroba. Edhe por falënderës për të gjithë atë njerëz që kanë punu më rend, kanë ndihmuar shumë, me të thënë drejtën. Një ndihmës e madhe, jo e madhe, po jashtëzakonisht e madhe, ndihmës atë në persona dhe emigracion. Kur erdhe në nëntor? Zbrite nga avioni? Zbrite nga avionin 4:20 minuta mas qosha gabim. Jo mas qosha gabim, po 4:20. Ishte ditë e diele. Aty manaj
në migracion në aeroport me pritën shumë mirë, jashtëzakonisht mirë në të drejtën. Edhe dola, mora një taksi edhe krejtësisht pa në befasi në shtëpi, edhe shtëpia nuk ditë gjë se unë po kthehesh, se nuk kisha lidhje për disa kohë. Po ti dije gjë kush po të priste në shtëpi? E dija, pak e dija si kisha 2 mesa, si djalin e zjetat të martuar. Si kisha njoh besat, nuk di. Ja, nuk i kisha njoft, as pak kohë më përpara i kam mësu edhe emrin. E ndjen për shembull që shteti i cili ti përket, shteti i cili ti je shtetas të ka 8 muaj borxh. Dhe mos 8-6, po ti ka borxh të haroj. E ndjen që ai të ka ndonjë detyrim apo ti nuk e ndjen këtë dhe maksimumi që ke mësuar nga kjo përvojë e hidhur është të mbash me vete certifikatën. Është një gjë si edhe më ka borxh me të drejtën, por tash nuk është edhe faji të shtetit nuk është i gjitha, më kupton? Se është edhe faji i gjithë shqiptarëve, për shembull, që dalim në atë mënyrë, që marrim rrugën në atë mënyrë, por i jep një këshill për të gjithë bashkëdhëtarët e mi, të gjithë shqiptarët, që mos ta marrin rrugën në atë mënyrë, sikur e mora unë, pa një leje kalimit, pa një vizë, pa një dokument tin origjinal. Ta ke një dokument origjinal tin, për shembull, se jo pa një identifikacion të tin, është krejt absurde. Ta marrin rrugën njeriu, është... Se është rrugë që s'të çon kund. Nuk të çon kërkun. Po tash është varfënia, si e thash edhe pak më përpara, varfënia është ajo që çon jo vetëm mua, por shumë njerëz që i ka çuar në këto rrugë kaq të bezdishme, kaq të lodhshme, kaq të trama. Ti si doja bësh të dalësh nga varfëria? Ishe 5 vjet u mundove, nuk munde, po tani si doja bësh? Apo e ka lënë në dorë djalit ta vazhdoj? Edhe djali edhe vet duhet mi zgjidh këtë rrugë, me të drejtën, këtë drejtim, edhe djali edhe vet, gruaja, të gjithë duhet punojmë për të dalur nga kjo situatë, se kështu nuk kalohet. Kjo ishte historia e Vehbi Mustafës, historia që ai e rrëfen vet me shqipe të ngatruar her pas here nga fjalë spanjisht që mësoi në 5 vjet gjatë kohës kur u desh të mbijetonte në Venezuelë. Është e çuditshme, por ka njerëz që bërtasin për drejta që nuk i takojnë, ka dhe njerëz që nuk i dinë drejtat e tyre. Gjithsesi po i rikthehemi historisë së Vehbi Mustafës, i cili mbas intervistës hapi bllogun e shënimeve të njohurit në Venezuelë dhe kujtoi emrat e 2 njerëzve, emrat e 3 njerëzve madje që i qëndruan më afër zyrës emigracionit dhe zyrës ndihmës për azilantët. I pari është Antonio Rodriguez, shefi i zyrës emigracionit. Ne jemi lidhur me zotin Rodriguez nëpërmjet një emaili. Dua që kamera ta mundsoj emailin që ai dërgon për historinë, ku sqaron se Vehbi Mustafa është kapur me dokumenta të falsifikuar në Venezuelë, është dëbuar për në Beograd në mars të vitit 2003 dhe ka udhëtuar pra ky është emaili, po, mjafton, dhe është dëbuar pra nga Venezuela për në Beograd. Në Beograd verifikohet që dokumentat e tij janë falso, pra ai nuk është shtetasi jugosllav, për cilin thuaj se ishte në pasaport. Atëherë, mbasi bën rrugën Caracas, Rom, Beograd, rikthehet dhe e bën kësaj radhe mbrapsht udhëtimin. Beograd, Rom, Caracas. Rikthehet në aeroport. Aty detyrohet të pranoj se është shqiptar. Thot emrin e tij, por nuk është më një person i besueshëm. Tashmë është koha që ai të mbyllet në tranzitin e aeroportit të Caracasit për të pritur një vërtetim nga Ministria e Jashtme Shqiptare, nga Ambasada e Shqipërisë, për të pritur pra një vërtetim që ky njeri është shqiptar, ky njeri ka këtë pasaport, ky njeri ka këtë identitet, ky njeri ka këtë gjendje civile. Pra, këtë shkruan zoti Antonio Rodriguez në email dhe ku sqaron që pritja e këtyre dokumentave ka zgjatur 8 muaj, deri në datën 16 nëntor të vitit 2003. Megjithatë, është një email. Unë dua t'ju ftoj të ndjekim 2 telefonata që kemi zhvilluar me Venezuelën. Para se të dëgjojmë këto telefonata, dua të falenderoj Al Telekomi Shqiptar, drejtorin e përgjithshme, që mundsoi zhbllokimin e linjës me Venezuelën, pasi
janë disa shtete ndërmjet të cilëve edhe Venezuela me cilët shqiptarët nuk mund të flasin. Urojmë që Alp Telekomi ta bëjë këtë gjë jo vetëm për Shqip në Top Channel, por për gjithë shqiptarët, pra të krijohet të paktën mundësia për të folur lirshëm me të gjithë. Gjithsesi faleminderit Alp Telekomit. Pra, linja e parë telefonike do të jetë zonja Leslie Perez, është koordinatore projektesh për azilant, një zonjë e cila u kujdes për zotin Mustafa gjatë 8 muajve që jetoi në tranzit. Le ta ndjekim. Vehbi Mustafa ka kaluar 8 muaj në aeroport duke pritur dokumentat. Kishte probleme sepse nuk kishte asnjë konsul apo përfaqësues të Shqipërisë në Venezuelë dhe anasjelltas. Ministria jonë e jashtme kontaktoi ambasadën më të afërt të Shqipërisë dhe pasi u krijuan kontaktet u desh shumë kohë që të vinin dokumentat nga Shqipëria. E keni vizituar shpesh gjatë kohës që qëndronte në aeroport? Po, e vizitoja çdo ditë në fillim, pastaj një herë në 2 ditë dhe më pas çdo javë. A mendoni ju se ndoshta Vehbiu e shtynte vetë ardhjen në Shqipëri? Nuk mendoj kështu, sepse ai ishte i pari që kontaktoi autoritetet, i telefononte atyre çdo javë, komunikonte me përfaqësuesit atje. U desh shumë kohë sepse autoritetet e shtynin për shkak të mungesës së informacioneve dhe i thonin të telefononte përsëri javën e ardhshme. Çfarë prisin autoritetet e ambasadës shqiptare në Argjentinë? Ata prisnin konfirmim nga Ministria e Jashtme shqiptare që ai ishte qytetar shqiptar, nëse kishte të afërm në Shqipëri dhe kërkonin një certifikat lindje dhe dëshmi penaliteti. Ju ka ndodhur të takoni raste të ngjashme në Venezuelë? Jo, kjo është era e parë. Kam 3 vjet që merrem me problemet e emigrantëve të ndryshëm. Një herë një qytetar nga Kuba ju deshte që qëndronte në aeroport për pak kohë, por rasti i Vehbiut është një rekord. Kështu thonë edhe autoritetet e aeroportit. Dëshironi të thoni diçka këtij njeriu të cilin e keni ndihmuar për 8 muaj? Dua t'i them se lutem vazhdimisht për të dhe shpresoj që të jetë mirë. Ishte kjo pra një zonjë që asistoi, që ndihmoi Vehbiun gjatë 8 muajve në tranzitin e aeroportit, kur Vehbiu ishte shumë modest, fliste pak, në fakt nuk donte të tregonte, ne folëm më gjatë në shtëpinë e tij, kur tregoi me se ushqej, nuk ishte me vete lek. E ushqenin, e ndihmonin, e vishnin në zyra e emigracionit pranë në aeroport. Dhe një juftoj të ndjekim një tjetër intervistë, është intervistë përsëri e shkurtër në linjë telefonike me zonjën Lucia Martelli, është punonjëse në zyrën e emigracionit në Ministrinë e Jashtme. Zonja, janë të gjithë këta njerëz të cilët neve na i përmendi gjatë bisedës së tij Vehbiu dhe më pas kontaktuam me ta në Venezuelë ku dhe punojnë. Pra, intervista me zonjën Lucia Martelli. Për çfarë arsye Vehbi Mustafa qëndronte në aeroport pa ju lejuar të dalë? Pasi mbaroi dënimin e tij, zoti Mustafa duhej të largohej menjëherë nga Venezuela. Sipas ligjit, të gjithë të huajt e dënuar në Venezuelë, në momentin që largohen, nuk lejohen të kthehen më në këtë vend. Për këtë arsye, ati ju desh të rinte në zonën e tranzitit të aeroportit. Çfarë bët ju për të? Cili ka qenë interesimi që treguat? Dhe dua t'ju them se zoti Mustafa ju falenderon shumë gjatë intervistës së tij. Ai në të vërtet pati gjithë mbështetjen tonë dhe na falenderoi që e ndihmuam sadopak për të respektuar të drejtat e tij njerëzore. Në Venezuelë kemi një zyrë që quhet zyra për marrëdhënie speciale. Në këtë zyrë ne kujdesemi që për të huajt, të cilët janë të ndaluar në Venezuelë, të vihen në dijeni shtetet përkatëse. Ne informojmë ambasadat dhe konsulatat për qytetarët e tyre, në bazë të konventës së Vjenës. Sapo ambasadat vihen në dijeni, ato sjellin pranë zyrës tonë dokumentat përkatëse. Çfarë dokumentash i duheshin Vehbiut për të lënë tranzitin e aeroportit të Caracasit? Një pasaport. Duhet të kesh një pasaport për t'u larguar nga Venezuela. Ai kishte një pasaport jugoslave që nuk i përkiste atij. Atëherë ne na u desh të identifikonim shtetësinë e tij të vërtet. Ai na tha se ishte shqiptar dhe ne kontaktuam ambasadën shqiptare në Washington, të cilët na sugjeruan ambasadën shqiptare në Buenos Aires të Argjentinës. Pasi i kontaktuam, atëherë u bindëm se ai ishte shqiptar. Sa u desh të lidheshit me ambasadën në Argjentinë? Gati 2 muaj. Pse atëherë qëndroi ka gjatë në aeroport, kur ju e vut në dijeni në kohë ambasadën shqiptare në Argjentinë? Sepse gjithë kjo kohë kaloi në pritje, që kjo ambasade, cila u kontaktua prej nesh, të sillte shenjat e gishtërinjve, emrin e plot, dëshminë e penalitetit dhe gjithë të dhënat zyrtare që dispononte shteti i tij për të. Kur erdhën dokumentat? Erdhën në nëntor dhe menjëherë ne nisëm zotin Mustafa në Shqipëri.
Ishin këto intervistat. Në të vërtet, kur lëvizja mjaft na e denoncoi këtë rast, pra rastin e Vehbi Mustafës, e besuam e njerë. Por mblodhëm gjithë intervistat e mundshme, lidhjet me Venezuelën, takuan Vehbi Mustafën, që ju ta besoni se një shqiptar ka ndënjur 8 muaj në airportin e Caracasit në Venezuelë. Dhe tani do doja të ndanim të flisnim jo më me përfaqësuesit e Ministrisë së Jashtme të Venezuelës, por me përfaqësuesit e Ministrisë Shqiptare. Andaj kam në studio zotin Roland Bimo dhe në studion tjetër zotin Barbullushi. Pyetja e parë për zotin Bimo është, ju keni një karrierë të gjatë diplomatike. Zoti Bimo, ju ka ndodhur të ndeshni në një rast të tillë? Në fillim flasim pak, pastaj më gjatë. Faleminderit shumë për ftesën në studio. Është vërtet iniciativë shumë e vlefshme si për ne si Ministria ashtu dhe për publikun në tërësi, që të njohim më mirë se çfarë ndodh me shtetet si tanë në botë edhe me neve si Ministria e Punëve të Jashtme në punën tonë për t'ju ardhur në ndihmë atyre. Rastet të tilla janë të rralla, mua nuk më ka ndodhur, por duke dëgjuar zotin Mustafa, papritës më kujtuan një sër episodesh nga shërbimet e mia jashtë shtetit, kur ju kemi paguar biletën edhe me paret tona bashkëdhëtarëve tanë, të cilët në masën më të madhe dhe na kanë kontaktuar më pas, por ka pas raste shkëputura që edhe nuk na kanë kontaktuar më pas. Me që është pak, po flaset në kaq. Tjetër jo, për pak do duhet ta nisim për vazhduar pak nga pak. Meqense ju kujtuat edhe shërbimet tuaja jashtë shtetit, ju kujtohet në një qëndrim në tranzit, si është të qëndrosh në tranzit? 4 orë, të presësh një avion që s'pa vjen. Është e lodhshme, e mundimshme, padyshim, por ata njerëz që duan të ndihmojnë, në këtë rast gjenden dhe ndihmojnë. Unë kam pasur eksperienca të disa llojshme. Kam pasur eksperienca kur autoritetet e emigracionit të një shteti janë treguar të mirë kuptueshëm dhe i kanë nxjerrë shqiptarët që kanë qenë në një gjendje pa viza ose pa dokumenta për të fjetur diku aty pranë. Ashtu sikurse ka pasur raste edhe të një ekzigjence të pakuptueshme në disa raste kur edhe njerëz të moshuar janë lënë në aeroport për ditë të tëra sepse mund të kenë pasur një domosdoshmëri për një verifikim në dokument. Pra eksperiencat janë nga më të ndryshme. Ky ka qelluar një rast të tillë. Ju keni qenë sekretari i përgjithshëm në kohët kur flasim për rastin e fjalë. Dhe do të jemi bashkë sërish për disa pyetje tjera, por përpara do të jetohem zotit Gazvend Barbullushi, i cili është drejtori i Drejtorisë Konsullore dhe ka qenë gjithashtu drejtori i Drejtorisë Konsullore në kohën kur pritej vërtetimi që vërtetonte identitetin e Vehbi Mustafës. I lutem, besoj zoti Barbullushi e ndoqët, ne kemi folur dhe paraprakisht, po ju tani e ndoqët më gjatë intervistën e Vehbi Mustafës. Mund të shpjegojmë momentin çka ka ndodhur, pse u vonua kaq shumë ky dokument? Po, së pari falenderoj për ftesën në studio dhe natyrisht që në këtë rast të desha të shpreh edhe keqardhjen zotit Mustafa për këtë pritje të gjatë. Njëkohësisht do desha që shfrytëzoj edhe rastin që para se të flasim konkretisht për zotin Mustafa, të flasim në radhë të parë për procedurat që ne ndjekim, për lëshimin e lejeve të kalimit, që ju i quajtut vërtetime, po në fakt bëhet fjalë për leje kalimi ose pasaporta zëvendësuese, që janë dokumenta zyrtare identifikimi. Ne bashkëpunojmë me ambasadat tona për rastet që ato paraqesin, janë raste ku qytetarët tanë gjenden në gjendje të parregullt në shtetet huaja, domethënë nuk kanë pasaport shqiptare të vlefshme, dhe duhet që të lënë vendin ku janë. Ndalojmë një moment, do flasim patjetër, pasi do kalojmë gjithsesi nga konkretja në përgjithësi. Por në rastin e fjalë, zoti Barbullushi, kur e keni marrë ju të dhënat nga ambasada e Argjentinës që ndodhet një shtetas shqiptar në aeroportin e Venezuelës? Unë fakt do insistoja që t'i shpjegonim paksa procedurat për të qenë të qartë pastaj edhe për rastin e zotit Mustafa. Patjetër, fillojmë nga momenti, nga koha, pra, nga pyetja ime dhe vazhdojmë ke dëshira për përgjigjen tuaj. Okej, atëherë. Kemi marrë njoftim për zotin Mustafa nga ambasada jonë në Buenos Aires, që është ambasada që mbulon edhe Venezuelën. Duhet të thonë paraprakisht që ambasada jonë në Buenos Aires është 6.000 kilometra larg Caracasit.
Kjo ambasadë ishte kontaktuar nga ambasada venezuelane atje, dhe atje ishte bërë qartë që në aeroportin ishte bërë qartë që i shtetas shqiptar është pa dokumenta dhe duhet kthehet në Shqipëri. Fillimisht nuk e kemi ditur që ndodhet në aeroport. Njoftimi është marrë në qershor të vitit 2003. Në qershor? Në qershor të vitit. Ka diçka atër që nuk shkon, pasi zonja e Ministrisë së Jashtme pohon që 2 muaj ka qenë vonesa. Ne kemi marrë njoftimin. Ambasada ju ka kontaktuar juve në qershor, ka vonuar dhe ambasada me sa duket 2 muaj tjerë. Se besoj se ka vonuar ambasada, diçka duhet jetë mos koordinim, po njoftimi tek ne ka ardhur në qershor të vitit 2003 dhe ne kemi filluar më një herë procedurat e identifikimit. Këto procedura janë shumë planshe, kontaktohen autoritetet e pushtetit lokal, domethënë dërgohen shkresa mbas të dhënave që kishte dërguar ambasada për Ministrinë e Pushtetit Lokal, për zyrat e gjendjes civile, për Ministrinë e Rendit Publik, varet sipas rastit. Dhe ç'është më e rëndësishme, kërkohet familja, sepse luan një rol vendimtar në zgjidhjen e këtyre rasteve. Ju e kërkuat familjen? Ne kemi pas një informacion të mangët për familjen, dhe ky ka qenë edhe në fakt një nga problemet ose vështirësitë objektive që çoi, si më thon, në pritjen disa muajshe të verifikimeve tona. Ndalojmë një moment, lutem zoti Barabullushi. Ju keni pasur probleme për të kontaktuar familjen, po është normale, nuk mund ta gjenit kaq lehtësisht një familje që banonte në Kozmaç të Bushatit të Shkodrës, por këtë e ka bërë me shumë lehtësi kryqëkuq ndërkombëtar. Pra, në mënyrë private është të kërkuar prej një funksionari që donte ta ndihmonte këtë të mbijetuar në aeroport, është kërkuar ndihmë te kryqëkuq ndërkombëtar. Ai është lidhur me kryqin e kuq shqiptar. Kryqëkuq shqiptar e ka gjetur familjen dhe familja po privatisht ka filluar të nxjerrë gjithë lejet e mundshme, gjithë certifikatat, ja ka dhënë kryqit kuq shqiptar, kryqit kuq aty ndërkombëtar dhe në Korik gjithçka është mbyllur. Pra, në Korik ka një faks kryqit kuq. Si ka mundësi që ata e bëjnë më lehtësisht të bamirësi? Pikërisht këtu qëndron edhe këtu ka edhe një shpjegim, sepse nëse ne do të ishim kontaktu nga familja, siç bëjmë përdit me familjarë të personave, ndoshta e gjithë historia do të kishte marrë fund brenda ditësh, ashtu siç ndodh rëndom për ditë në këto raste. Mund t'ju them që ne për vitin 2003 kemi lëshuar 5.000 verifikime dhe i vetmi që një farë mënyre ka këtë histori të dhimbshme është rasti i zotit Mustafa. Ne normalisht punojmë me familjarë dhe kështu shkurtojmë procedurat e verifikimit, sepse duke pasur familjen dhe familja me njëherë sjell dokumentacion tek ne, ne nuk kemi më nevojë të presim nga autoritetet verifikime të dhënave që na jepen. Pra familja duhet vike ju dhe ju tek familja e cila mund mos vi. Nëse ne kemi adresën e familjes, ne menjëherë i shkruajmë familjes dhe kërkojmë kontaktin me ta. Familja mund na shkruaj, po duhet pasur adresa, domethënë duhet dim se ku është familja. Kjo është shumë e rëndësishme në këtë procedurë. Të kalojmë prapë ke rasti. Jo, po, tamam, ngelemi nga rasti. Në momentin që i merrni. Domethënë, ne kemi marrë verifikimet e nevojshme dhe në shtator të 2003-shit, në fund të shtatorit, kemi qenë sigurt për identitetin e personit dhe në fillim tetorit kemi njoftuar ambasadën, kemi porositur ambasadën për lëshimin e lejes kalimit ose më mirë pasaportës zëvendësuese. Në fillim tetorit. Të tetorit, me datën 3 tetor, më saktë. Kështu që kur flasim ndodhi pastaj nga 3 tetori në 26 nëntor? Po duhet kemi parasysh që ai dokument do jetë dorëzuar ambasadës venezuelane në Buenos Aires, e cila po ashtu me post e ka kthyer dokumentin për ministrinë e saj të jashtme, domethënë ka funksionuar burokracia e rastit. Prandaj dhe ka shkaktuar dhe vonesën deri në mes të nëndorit. Ju pranoni që ky rast ka burokraci apo neglizhencë? Ky rast nuk ka neglizhencë. Nuk ka as burokraci, bëhet fjalë për një rast i cili ndodh në Karakas, që është 6.000 kilometra larg përfaqësisë që e mbulon. Nuk na ndodh kështu në vendet ku ne kemi përfaqësi.
konsullit tanë kanë mundësi të sqarojnë në raste drejt për drejt në vend, këtu është thuajse pamundur që të marrësh një informacion të saktë dhe të veprosh shpejt. Pra, nëse ka probleme në vende që janë në këtë distancë larg nesh, le të themi, nuk i pret e mira ata shqiptarë që janë atje, pra nuk është një kohë ku komunikimi funksionon normalisht, për shembull, vetëm në 2 ditë kemi komunikuar me internet me ministrinë e jashtme, morëm gjithë adresasit, numrat e brendshëm të telefonit, do të ka diçka komunikimi. Informacioni nga Ministria e Jashtme e Venezuelës është dhënë, por të kesh mundësi që të kontaktosh personin, ta intervistosh atë, është krejt ndryshe. Kuptoj, ja, ndalojmë biles te ky moment, të kesh mundësi ta kontaktosh personin, dua të drejtohem pak zotit Bimo, i cili është edhe funksionar në Ministrinë e Jashtme. Ka një moment, është zoti Bregu, i cili kontakton gjithkohës në telefon me zotin Vehbi Mustafa. Është e pamundur të shkosh nga Argentina, nga Buenos Aires në Caracas për të takuar një njerëz që ka nevojë për ty? Është e pamundur? Nuk besoj se ka gjë të pamundur sot në botë, domethënë mjafton të hypesh avionit dhe shkon. Por në kushtet e jetës së përditshme kjo është pothuajse e pamundur, sepse ne sot po merremi me një rast, ndërsa në Ministrinë e Punëve të Jashtme gjërat të tilla janë të përditshme dhe shumë voluminoze. Drejtori përmendi që janë lëshuar vetëm 5.000 lekë kalimi, po pa përmendur morinë e problemeve me të cilat ndeshemi neve në këto kushte që janë krijuar, që është shumë e vështirë të nxjerrësh se kujt është përgjegjësia. Ne ndodhemi përpara problemeve që shpeshherë vërtet nuk ka absolutisht asnjë kod ndërkombëtar, nuk ka asnjë situatë precedente që të ketë ndodhur përpara, se si mund të trajtohen kur njerëzit kanë ndruar identitetet, kur njerëzit kanë ndruar adresat e shtëpive, kur njerëzit kanë lëvizur nga një vend në një vend tjetër. Në kushtet kur nga kërkesat ndaj shtetit ton janë maksimale për të bërë kujdes me lëshimin e dokumentave, sigurinë e tyre dhe mbrojtjen që të mos bie në duar të njerëzve të cilët nuk ju takojnë. Që në këto kushte procesi i verifikimit është tmerrsisht i vështirë. Nëse një njeri, një shqiptar për kushtet të caktuara, paraqitet diku me një identitet tjetër, jugoslav apo kosovar, apo grek apo italian, dhe më pas pretendon që ose nxjerr në pa identitetin e tij të vërtet. Atëherë kërkohet një verifikim i shumë fisht në mënyrë që ai që është personi të jetë vërtet ai që pritet. Në këtë drejtim ka të bëjë shumë nëse familja interesohet pranë Ministrisë së Punëve të Jashtme, ose nëse kryqëkuq ndërkombëtar të interesohesh pranë Ministrisë së Punëve të Jashtme. Kam përshtypjen që familja, më falni, domethënë un kam një njohje komplete, por më ndodh shpesh që kur hy në Top Channel të takoj shumë familjar si un, edhe personazhet e emisionit Fix Fare dhe tjerë gazetarë, takojmë shumë familjar që vinë kërkojnë këtu të humbur. Ne i drejtojmë të gjithë Ministria e Jashtme. Pra, nuk është faj këtyre njerëzve që nuk dinë ku drejtohen. Kjo është një merit e këtij emisioni që ata që po e ndjekin dhe nëse do kenë ose do dëgjojnë ose do shikojnë gjërat se natyre, të nxitojnë pavarësisht të takojnë Ministrinë e Punëve të Jashtme, qoftë edhe përmes Top Channel, nuk ka asnjë problem, po edhe direkt. Edhe një gjë që ne nuk ju përgjigjëm, ose më saktë nuk mora gjithë përgjigjen. Pra, është normale që një ambasador, jo ambasador, le të themi në punë si një ambasade, të shkojë të verifikojë rastin. Unë pash sot se një bilet nga Buenos Aires në Caracas kushton 3.000 pesos, apo $1.000 afërsisht. Para që janë harxuar në mos për ambasadorit për një punësi tjetër, kur ka bërë vizitën e radhës në Venezuelë nga Buenos Aires, sepse e mbulon kjo ambasadë, pra. Për një rast të tillë, a nuk mund të harxhoheshin duke quajtur një shërbim konsullor, pra dikush po kërkon ndihmë, po kalojnë muaj dhe nuk po jepet ndihmë. Nuk mund të harxhohen kaq para për të gjendur këtë njeriu? Unë nuk e dija që linjat telefonike me Venezuelën nuk punonin, tash ti mësova. Domethënë, nga viti 92 dhe deri tani, shërbimi konsullor është shtuar në mënyrë eksponenciale. Megjithatë, numri i madh i shtetërve shqiptarë që janë jashtë, që llogaritet në rreth 1 milion patjetër. Shërbimi konsullor nuk do të arrijë asnjëherë që të zgjidhë të gjitha problemet e tyre, për këtë do të jemi të ndërgjegjshëm. Ndonse ne shikojmë që ka shumë vend akoma për të përmirësuar punën tonë, siç ka ndodhur gjatë vitit kaluar me shërbimin konsullor në Athinë, ku ne gjykojmë për këtë mbetet ta thonë ata të cilëve ju shërbehet më mirë. Ne mendojmë që është bërë kthesë rrënjësore në mënyrën se si trajtohen edhe se si ju shërbehet shtetasve tanë.
Këtë ne kemi në përduar të do të përfundojmë së shpejti një studim shumë të hollësishëm për ristrukturimin e të gjithë shërbimit jashtëm, ku shërbimi konsullor është një vend veçantë, sepse siç kemi thënë shpesh, shërbimi konsullor ja ka dhe më nga e Ministrisë jashtme, se të tjerat s'parë merr vesh njëri se çan do të brenda Ministrinë e jashtme. Kurse shërbimi konsullor shikojnë gjithë, siç është edhe rasti tash që ne nuk bisedojmë me problemet politikës jashtme, bisedojmë pikërisht për shërbimin konsullor. Është shumë e prekshme pasi janë shumë njerëz të dashur jashtë. Do duhet drejtoj një pyetje në fakt për të dy zotrinjtë, zotin Bimbo dhe zotin Barbullushi. Mbas rastit në fjalë, i cili gjithsesi nuk u bë publik, ngeli brenda mureve të Ministrisë së Jashtme edhe mbas nëntori, pra 3 muaj më parë. A u nxor ndonjë mësim, ndonjë përvojë, a ju funksionoi për diçka, pra ndodhi diçka më njëherë mbas këtij rasti që ndryshoi në praktikën tuaj? Natyrisht, nëse unë do të lejohesha që Patjetër, zotin Barbullushi. Them diçka. Natyrisht e nxjerrim për çdo rast. Është një praktikë, është një eksperiencë që na vlen. Menjëherë reflektojmë vëmrej që duhet të kërkojmë patjetër nga autoritetet e huaja, mendoj mos që të eksaktësohet veç të dhënave të tjera. Për shembull, për rastin në fjalë janë dërguar shenjat e gishtrive, po shenjat e gishtrive përdoren kur personat kanë rekorde kriminale, vetëm atëherë mund të shërbejnë. Duhet patjetër të kemi adresat e familjes. Personi tjetë në gjendje të na tregoj ku e ka familjen, që ne të kontaktojmë, kemi mundësi që me njëherë bashkë me familjarët, sepse mendojmë që në këto raste nuk është vetëm Ministria e Jashtme që kontribon, janë dhe familjarët, unë vere që ata me kryqin e kuq, Është problemi juaj, kam përshtypje, nuk beso kanë ke ju, beso kanë ke kryqi kuq. Problemi është që ne duke mos pasur informacion drejtohemi në institucione dhe atje detyrohemi të presim verifikime, të presim konfirmime. Nëse do kishim pasur mundësi të kontaktojmë me familjen, do ishte shumë më e thjeshtë, kështu që edhe vetë në formatin e lejes kalimit janë parashikuar adresat e kontaktit në Shqipëri. Kështu që mund të them që kemi përmirësuar kuadrin normativ në këtë pikpamje, kemi mundësuar lëshimin e një urdhri të posaçëm të ministrit, ku merren parasysh shumë nga këto informacione sensitive që duhet t'i grumbullojë qoftë ambasada, qoftë Ministria e Jashtme e vendit pritës duhet t'i vënë dispozicion. Edhe diçka përsëri për të dy zotrinjtë, zotin Barbullushi dhe zotin Bimbo. Në fakt, ju, zoti Barbullushi nuk e pranon që është burokraci, nuk e pranon që është neglizhencë, ju keni qenë atëherë drejtor konsullore, jeni sërish, zoti Bimbo ka qenë sekretari i përgjithshëm, është sërish. Por unë i bëra një pyetje Vehbi Mustafës, a ndjeni që shteti ju ka borxh 8 muaj? Do të dija, ju shprehet keqardhje në fillim, zoti Barbullushi, do të dija, ju e pranoni që në një farë mënyrë zyrtarët shqiptar i kanë borxh? Unë nuk kam si ta pranoj këtë. Nuk keni si ta pranoj? Nuk kam si ta pranoj për një fakt, sepse s'pari bëhet fjalë për 8 muaj. Unë thash që ne kemi marrë njoftim në qershor dhe edhe një ditë është shumë. Edhe një sekondë është shumë për mua. Diskutohet. Prandaj dhe shpreha keqardhjen. Por ne kemi për të ndjekur procedura. Zoti Mustafa më bëri përshtypje sepse ai foli nuk lëvizet kështu jashtë shtetit. Duhet një pasaport lëvizësh jashtë shtetit, nuk mjafton asnjë certifikat. Pasaporta për jashtë shtetit është dokumenti i identitetit të qytetarit. Po ta kesh atë, nuk ka asnjë problem të tillë. Kështu janë normat ndërkombëtare. Kur nuk e ke atë, kthehet gjithçka në ndrrallë. Qofse më lejohet të them edhe unë diçka në lidhur me këtë. Përgjigja direkte ndaj pyetjes që ky njeri ka humbur 8 muaj nga jeta e tij, padyshim që është një fatkeqësi, është për të ardhur keq etj. Nëse ne do hyjnim llogarive dhe do shikonim se sa ditë i ka borxh kujt, sa ditë i ka borxh Ministria e Venezuelës, pse emigracioni i Venezuelës nuk e nxori që të flinte diku në një qendër akoliencë siç kanë gjithë vendet e botës. Sa ditë i ka borxh Ministria e Jashtme, sa nga këto ja detyron sekretari i përgjithshëm etj. Është një hesap që shumë i vështirë për të bërë nëse të marrim në analizë me dhjetra elemente të tjerë që kanë të bëjnë me procedurat.
qofshin to burokratike, po burokraci nuk do të thotë vonesë, burokraci do të thotë respektimi ligjeve dhe rregullave të shtetit. Nga ana tjetër, ka të bëjë shumë këndvështrimi që pozicionohesh në shikimin e këtij problemi. Ashtu sikur se është për të ardhur keq, ai njëri ka humbur 8 muaj nga jeta e tij në një vend të mbyllur pa parë diellin me sy, siç u shpreh edhe vet. Nga ana tjetër, po të shikojmë atë shishën si gjysmë plot, do themi që ne do të jemi shumë të lumtur që ai sot është në Shqipëri. Patjetër, ai është sot në Shqipëri. Dhe ata që kanë kontribuar për këtë janë pikërisht ata njerëz midis tyre dhe ata të cilët po me juve po bisedoni sot. Ai është në Shqipëri, ka 3 muaj që ndodhet në shtëpinë e tij, nuk punon, nuk ka asnjë mundësi të punoj dhe ka përshtypjen që do ndiej disi më mirë sonte, asgjë s'do t'i kthej, asgjë s'do fitonte, po do ndiej më mirë sonte nëse dëgjonte që përfaqësuesi i Ministrisë së Jashtme shqiptare i thon ndjes Vehbi Mustafës. A mundet kjo? Apo unë po kërkoj shumë? Për të kërkuar ndjes, për t'i bërë qefin njeriu është kënaqësi e madhe, domethënë. Është padyshim, po flasim për t'i bërë qefin dikujt. Për të shprehur një ndjenjë që buron nga brenda, ndjesa është një kategori shumë komplekse, domethënë, do ta ndjesh vetëm fajtor që të kërkosh ndjes. Ndërkohë, kur ne si Ministria e Jashtme gjatë gjithë vitit të kaluar kemi bërë përpjekje të jashtëzakonshme dhe mendojmë që i kemi shërbyer mirë shtetasve tanë. Për këtë kemi marrë dhjetra dhe qindra falënderime, kemi zgjidhur raste nga më komplekset që nuk ka shërbim konsullor në botë që të jenë ndeshur me to. Dhe na është dashur që të kalojmë periudha shumë të vështira. Qoftë në raste deri edhe të një ekspertize që kemi kërkuar një ekspertizë ligjore për të interpretuar nene dhe raste shumë të veçanta. Kështu që nuk është një ndjesë që mund të dalë nga një ndjenjë fajësie. Është një ndjesë në përgjithësi që ne të gjithë mund t'ia kërkojmë njëri tjetrit. Sepse unë kërkoj ndjesë nga ai që më pret rrugën me dritë kuqe. Pra, ka element ligjshmërie dhe pa ligjshmërie për cilat ne të gjithë si qytetarë do të bëhemi shumë të ndërgjegjshëm. Dhe kur të vijë një moment që të gjithë do mendojmë çik më shumë se si respektohet ligji, atëherë do të jemi më koshient për të kërkuar ndjesë njëri tjetrit. Zoti Barbullushi, kur u takuam bashk, ju ndruheshit të vini në emision duke më kujtuar sa shumë raste jeni detyruar të zgjidhni për ditë, sa shumë punë ju duhet të qëndroni në kokë dhe unë po ju ftoj për një rast fatkeq, jo tipik të rënd, me cilën nuk është e krenohet Ministria e Jashtme dhe zyra konsullore. Megjithatë, na qelloi sot të mos flasim për punën tuaj të mirë, por për një rast të jashtëzakonshëm, të rrallë, që edhe në Guinness mund të hyjë, pse jo. Ju nuk jeni kryefajtori, ndjeni pjesë e këtij faji dhe mendoni se të kërkosh ndjes është normale? Të kërkosh ndjes është jo vetëm normale, është unë ndjej detyrim ku bëhet fjalë për faj. Siç e tha zoti Bimo, ne po trajtojmë rastin, Ministria e Punëve të Jashtme jep porosi pasi verifikohen dokumentacionet. Bëhet fjalë për verifikimin e identiteteve. Bëhet fjalë për procedura ligjore, të cilat Ministria e Punëve të Jashtme ka për detyrë t'i respektojë. Prandaj flasim më mirë për rastin Mustafa dhe ç'të mund të bëjmë në të ardhmen që të tilla raste të mos jenë të tilla kështu fatkeqe. Po, faleminderit. Unë në fakt nuk jam unë që bëj konkluzionet. Unë solla reagimin, solla rrëfimin e zotit Vehbi Mustafa. Për solla komentet tuaja, nuk jam unë personi i cili duhet të shpjegoj, duhet të vë pikat mi, është teleshikuesi. I rikthehem edhe një herë diskutimit me zotin Bimo, me pyetjen sa burokraci ka diplomacia shqiptare në përbot, zoti Bimo? Është një temë që nuk para figuron në shqetësimet tona si Ministria e Jashtme, problemin sa burokraci ka në ambasadat tona apo në komunikimin tonë me ambasadat. Komunikimi është shumë i shpejt, shumë normal, megjithse natyrisht ka vend për të përmirësuar shumë, sidomos për të rritur më tej sigurinë e komunikimit. Nuk isha duke pyetur për komunikimin që ju keni me ambasadat, por për komunikimin që ambasadat kanë me ata që duhet kenë, pra me shqiptarët që kërkojnë ndihmë te ta. Lidhur me këtë pak a shumë unë e prekej një çik në atë që mundova të thosha që parë, po të flasësh me shifra. Ne nga 92 dhe deri më sot kemi ngritur 5 konsullata, që nuk janë pak për një shtet varfër si yni,
një periudhë kohore 10-12 vjeçare. Të cilat janë? Dhe janë Selanik Janin, Bari Milano dhe në Stamboll. Ndërkohë që është fuqizuar dukshëm shërbimi konsullor në Athinë dhe në Romë. Po ashtu është fuqizuar jo me personel, por duke i dhënë kohë pune më shumë shërbimit konsullor për një diplomat saktuar, duke i shtuar në përshkrimin e vendit punës apo në termat e referencës të atyre në ambasadat tona tjera ku ne nuk kemi mundësi që të çojmë njerëz të veçantë. Unë do thosha që rreth 1 milion për lehtësi argumenti po përdorim këtë shifër. Shtetas tanë që janë jashtë, çfarëdo që të bëjmë nuk do të arrijmë asnjëherë që të trajtojmë të gjithë gamën e problemeve me të cilët ndeshin ata. Unë nuk do ta egzageroj argumentin, po do thosha që për 2 milionë gjysmë apo 3 milionë që jemi brenda në Shqipëri, ka një strukturë të tërë në këmbë dhe shikojmë që jo gjithmonë ju vihet ndihmë dhe ju zgjidhen hallet njerëzve, domethënë. Mendo tash që një shërbim konsullor. Por megjithatë ka përpjekje, domethënë mi mendoni që përpjekjet janë për të kontaktuar, për të mos neglizhuar, për të sjellë mirë më spaku, për të thënë një fjalë. Absolutisht. Në fakt, unë nuk po e marr si burim presisht vërtet, thjesht kërkova në internet në një forum ku flitej edhe me humor edhe me dhimbje për problemet që shqiptarët kanë në ambasada, them nuk po e marr tërësisht të vërtet për arsye sepse janë komunikime në internet, nuk mund të besohen 100%. Por më bëri përshtypje. Më bëri përshtypje shumë njerëz ankoheshin për konsullatën shqiptare në Milano, që ju sapo e prekët është në hapur së fundmi. Jo. Dhe një bisedë shumë e shkurtër zhvilluar midis 2 vetave. Një person i cili ka telefonuar në ambasadë, në konsullatën shqiptare në Milano, alo, përgjigja nga punojësi i ambasadës, pronto. Përsëri ai insiston, alo, përgjigja përsëri, pronto. El konsulato albanese si? A ka mundësi të flasim shqip? Po. A mund të kërkoj një informacion të vogël? Duhet të telefonosh një numri tjetër, po të konsullatës. A ka mundësi të më jepni këtë numër? Unë nuk jam centralist. Është përgjigja. Dhe vazhdon dikush tjetër që i kthen përgjigje këtij njeriu, kur thot pas ke qenë me shumë fat që të janë përgjigjur. Sepse un kam 1 muaj që marr në telefon ambasadën shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe asnjë nuk të del në telefon, përveç sekretarisë, dhe nuk jam i sigurt sa do të vazhdoj kështu. Të gjitha ambasadat shqiptare në Europë, vazhdon pra komunikimin në internet, punojnë një lloj si ambasada shqiptare në Washington DC. Pra është dikush që nuk mendon si e pari. Brenda 5 ditëve më zgjatën afatin e pasaportës. Dërgesa me post deri në fund të vitit 2005 dhe përveç zarfave nuk pagova gjë. Pastaj thash me vete të shkretës shqiptarë që jetojnë në Shqipëri dhe ju duhet paguajnë qimet e kokës dhe të rinë në radhë pa mbarim për të kryer veprime të tilla. Pra, ka nga të gjitha në internet, nga njerëzit që jetojnë realisht. Por, me thënë drejtën e shkëputa dhe mezi e gjeta këtë vlerësimin pozitiv për një ambasadë. Të tjerat ishin kryesisht jo pozitive. Për këtë, nuk e di nëse vlen të organizohen anketa më të specifikuara dhe specializuara, po natyrisht që po t'i kthemi shifrës 1 milion, shtetas tanë jashtë, patjetër që 1-2 eksperienca jo të mira mund të gjenden. Me këto nuk do t'i dalë në mbrojtje asnjë diplomati i cili në një moment caktuar nuk është në lartësinë e detyrës që i kërkohet nga ana funksionale. Raste të shkëputura mund të ketë. Por nga eksperienca mua më rezulton se ka dhe ambasadat të tjera të vendeve të botës, të cilat jo me aq kollajlik mund të marrësh informacion apo të hysh në linjë dhe të bisedosh me këtë duash dhe si të duash. Mua nuk më rezulton që konsullata në Milano kur unë e marr në telefon dhe t'i them alo të më thot pronto. Ndoshta më njohin zërin, po nuk më shikojnë në ekran që të më dallojnë se jam unë, po njësoj edhe me ambasadën në Washington. Janë gjëra që duhet të vijnë në vëmendjen tonë. Ne bashkë me drejtorin Barbollushin kemi një program të tërë për luftën kundër korrupsionit, luftën kundër përmirësimin e nivelit të shërbimit ndaj shtetasve. Janë hapur linja ankesash në internet, në mail, linja telefoni, që qytetarët të cilët mendojnë me ose pa të drejtë, se nuk janë respektuar të drejtat që ju takojnë, me ligj të kenë mundësi të ankohen të sjellin në vëmendje të ministrisë. Pra, me thënë drejtën, edhe ne s'kemi shumë kohë që të hapim internetin dhe të shikojmë se çfarë thuhet internet për ambasadat tona, por ne i kemi vënë qytetarëve në dispozicion
linja komunikimi që na i bëjnë të ditur shqetësimet. Marrin, telefonojnë, ju komunikojnë juve shqetësimet e tyre? Do thosha marrin, megjithatë nuk marrin aq sa që është reputacioni jo i mirë, siç rezulton që është edhe opinioni juaj i krijuar në nga fakt, unë interneti. dëgjoj në kufje nga regjia se ka shumë telefonata në sekretarinë e Top Channel, pasi emisioni nuk ndiqet thjesht në Shqipëri, po ndiqet gjithë Europën. Na shohin nga do sonte dhe e kam përmbytur me telefonata sekretarinë, dua të thonë diçka. Ju kërkoj ndjes, nuk mund të fus telefonata gjë që nuk ja kisha lajmëruar përpara, dhe kërkoj ndjes njerëzve që duan të marrin dhe nuk e di në fakt çfarë duan të thonë. Mbase të përgëzojnë, mbase të kërkojnë, mbase të kritikojnë. Nuk e dim çfarë do doni thoshin, por ju mos doni të thoni diçka atyre? Njerëzve që kanë nevojë për diplomacinë shqiptare, për konsullin, për ambasadorin, për sekretarin, për një vërtetim, për një lej kalimi, që janë të lirë ose në burg jashtë. Ajo që të thosha unë është që moto e punës tonë është shërbimi ndaj shtetasit dhe qytetarit në radhë parë. Kur ka raste ne lejmë detyrat funksionale që kanë të bëjnë me përpunim materiale, që kanë të bëjnë me teza, me fjalime, me raporte, në funksion të shërbimit ndaj shtetasve. Siç thash pak më përpara, ka një projekt ristrukturimi të ministrisë, theksi të cilit vihet pikërisht në ndryshimet që duhet bëhen në strukturën e shërbimit konsullor në mënyrë të veçantë brenda ministrisë. Mund të them që në atë shërbim sot punojnë 6 referent apo ekspertë, specialistë dhe një drejtor shtat. Po ta krahasojmë këtë vetëm me një element punës, si shtat drejtori Barbullushi, që janë çuar 5.000 lekë kalimi. Pa përmendur këtu një përpunimi i vizave që lëshohet për tuajt, pa thënë se çfarë ekzigjence ekziston sot në lëshimin e këtyre vizave dhe çfarë procedurash verifikimi duhen bërë. Unë doja t'i siguroja për një gjë, që të mundohen të na besojnë më shumë. Ju me të drejtë prekët gjatë intervistës, gjatë bisedës, vinë në Top Channel, të vinë me në gjitha mundësive në Top Channel, të shprehin publikisht shqetësimet e tyre, por hallet nuk ka për t'ja zgjidhur Top Channel, hallet do ja zgjidhë Ministria e Jashtme e Shtetit tyre. Padyshim. Kështu që unë doj jo vetëm sugjeroja, por kërkoja për çdo problem që kanë, të drejtohen Ministrinë e Punëve të Jashtme. Dhe komunikimit mos mbetet i përgjithshëm. Të gjithë problemjeri janë të korruptuar, njerëzit kanë emra konkret, numrat e telefonit kanë emra konkret, dhe kur t'jemi konkret do të shikojmë që punët do na ecin shumë mirë. Patjetër. Dhe madje meqense kemi rastin të jemi së bashku, do të flisim përsëri për një rast konkret, duke drejtuar sërish zotit Barbullushi, drejtori i drejtorisë konsullore në Ministrinë e Jashtme. Do të dalonim tek rasti i Nikive Vaculës, një tjetër denoncim publik nga Shqip në Top Channel. Nuk ka mësuar asnjëherë zoti Barbullushi se çfarë ka bërë Ministria e Jashtme. Në kuptimin nuk e keni bërë publike, nëse jeni marrë me këtë rast. Edhe nëse jeni marrë mund ta bëni publike sonte. Patjetër, shfrytëzoj rastin që të bëj të ditura se si e kemi ndjekur ne si çështje. Menjëherë sapo ju e keni bërë të ditur në Shtyp, kemi kërkuar qoftë nga ambasada në Athinë, qoftë nga konsullata në Përkatëse, konsullata në Selanik, të kontaktojnë me autoritetet dhe të fillojnë të sqarojnë kushtet, rrethanat, si ka ndodhur. Madje vetë ambasadori zoti Zeneli është paraqitur në gjykatën e Selanikut, ka marrë kontakt me autoritetet atje. Ne kemi marrë dhe një kërkesë për sqarime nga avokati i popullit, zoti Dobjani. E kemi në ndjekje, jemi duke siguruar prova konkrete, për këtë po bashkëpunojmë edhe me Ministrinë e Drejtësisë, këtu me të burgosurit që janë transferuar, sepse janë shumë të nevojshme provat konkrete për të paraqitur më tej në autoritetet përkatëse greke, për të gjetur një zgjidhje, jo vetëm rastit Vavacula, po në përgjithësi rastit të përkthimeve. Me Xhvura Re, ju keni zhvilluar një emision me të transferuarit, jo vetëm në Selanik, po edhe në Janin ra në sy një rast, kështu që jo vetëm rasti Vavacula, po edhe për të tjera. Një rast në emisionin e dytë, po përse në cili që rasti që u bëri përshtypje? Ishte një rast tepër
i vështirë edhe tragjik kur një vajzë kishte përkthyer me çutha sipas një nga personat që foli, kishte përkthyer tjatin dhe edhe është rast që ja vlen për t'u ndjekur. Po, më kujtohet, pra bëj fjalë për burgun e Vaçarit, përkthyesja ka qenë një vajzë e mitur, vajza e të burgosurit, dhe ishte zoti Maksaxhia që në atë emision u shpreh që është një rast i rrallë. Uroj që ju të vazhdoni të merreni me këto raste, jo vetëm duke komunikuar me Greqinë, po ndoshta edhe më tej. Gjithashtu zoti Bimo, besoj do doni të shtoni diçka në lidhje me këtë çështje, pasi është shumë aktuale, vazhdojnë të protestojnë, të kërkojnë të burgosurit e transferuar nga Greqia, sidomos. Ky është një rast më i komplikuar për të qenë objekt i punës Ministrisë Punëve të Jashtme, është Ministria e Drejtësisë që merret më direkt me këtë punë. Domthonë, deri tani gjykimi jonë është që nuk përbën çështjet që mund të trajtohet nga aparati diplomatik i shtetit shqiptar. Por ajo që ne kemi në ndjekje e sipër është e tërë historia e dhimbshme e Niki Vavaculës, në fakt historia e dhimbshme atyre që e kanë mësuar në qoftë se, të themi, pa vënë fare ndyshim se çfarë është transmetuar përmes valëve të Top Channel. Unë jam shumë i predispozuar që në momentin që ne do të kemi diçka për t'i thënë publikut, jam shumë i predispozuar që t'ia themi këtë përmes valëve të Top Channel. Faleminderit. Edhe diçka tjetër. Le të mos flasim për shpërndarjen e ambasadave, pasi unë nuk mund t'ju pyes juve pse nuk kemi një ambasadë në Venezuelë. Por do doja të dija çfarë bëjnë njerëzit që punojnë në ambasada. Është fuqizuar dukshëm shërbimi konsullor në Athinë dhe në Romë. Po ashtu është fuqizuar jo me personel, por duke i dhënë kohë pune më shumë shërbimit konsullor për një diplomat caktuar, duke i shtuar në përshkrimin e vendit punës apo në termat e referencës të atyre, në ambasadat tona tjera ku ne nuk kemi mundësi që të çojmë njerëz të veçantë. Unë do thosha që rreth 1 milion për lehtësi argumenti po përdorim të shifër. Shtetastanë që janë jashtë, çfarëdo që të bëjmë nuk do të arrijmë asnjëherë që të trajtojmë të gjithë gamën e problemeve me të cilët ndeshin ata. Unë nuk do ta egzageroj argumentin, po do thosha që për 2,5 milionë apo 3 milionë që jemi brenda në Shqipëri, ka një strukturë të tërë në këmbë dhe shikojmë që jo gjithmonë ju vihet ndihmë dhe ju zgjidhen hallet njerëzve, domethënë. Mendo tash që një shërbim konsullor. Por megjithatë ka përpjekje, domethënë, ju mendoni që përpjekjet janë për të kontaktuar, për të mos neglizhuar, për të sjellë mirë më së paku, për të thënë një fjalë. Absolutisht. Në fakt, unë nuk po e marr si burim presisht vërtet, thjesht kërkova në internet në një forum ku flitej edhe me humor edhe me dhimbje për problemet që shqiptarët kanë në ambasada, them nuk po e marr tërësisht të vërtet për arsye sepse janë komunikime në internet, nuk mund të besohen 100%. Por më bëri përshtypje. Më bëri përshtypje shumë njerëz ankoheshin për konsullatën shqiptare në Milano, që ju sapo e prekët është në hapur së fundmi. Jo. Dhe një bisedë shumë e shkurtër zhvilluar midis 2 vetave. Një person i cili ka telefonuar në ambasadë, në konsullatën shqiptare në Milano, alo, përgjigja nga punojësi i ambasadës, pronto. Përsëri ai insiston, alo, përgjigja përsëri, pronto. El consolato albanese, si. A ka mundësi të flasim shqip? Po. A mund të kërkoj një informacion të vogël? Duhet të telefonosh një numri tjetër, po të konsullatës. A ka mundësi të më jepni këtë numër? Unë nuk jam centralist. Është përgjigja. Dhe vazhdon dikush tjetër që i kthen përgjigje këtij njeriu, kush thot pas ke qenë me shumë fat që të janë përgjigjur. Sepse unë kam 1 muaj që marr në telefon ambasadën shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe asnjë nuk të del në telefon, përveç sekretarisë, dhe nuk jam i sigurt sa do të vazhdoj kështu. Të gjitha ambasadat shqiptare në Europë, vazhdon pra komunikimin në internet, të punojnë një lloj si ambasada shqiptare në Washington DC. Pra është dikush që nuk mendon si e pari. Brenda 5 ditëve më zgjatën afatin e pasaportës. Dërgesa me post deri në fund të vitit 2005 dhe përveç zarfave nuk pagova gjë. Pastaj thash me vete të shkretës shqiptarë që jetojnë në Shqipëri dhe ju duhet paguajnë qimet e kokës dhe të rinë në radhë pa mbarim për të kryer veprime të tilla. Pra, ka nga të gjitha në internet, nga njerëzit që jetojnë realisht. Por, me thënë drejtën e shkputa dhe mezi e gjeta këtë vlerësimin pozitiv për një ambasadë. Të tjerat ishin kryesisht jo pozitive. Për këtë, nuk e di nëse vlen të organizohen anketa më të specifikuara dhe më specializuara, po natyrisht që po t'i kthemi shifrës 1 milion, shtetas tanë jashtë,
patjetër që 1-2 eksperienca jo të mira mund të gjenden. Me këto nuk do t'i dalë në mbrojtje asnjë diplomati i cili në një moment caktuar nuk është në lartësinë e detyrës që i kërkohet nga ana funksionale. Raste të shkëputura mund të ketë, por nga eksperienca mua më rezulton se ka dhe ambasadat të tjera të vendeve të botës, të cilat jo me aq kollajlik mund të marrësh informacion apo të hysh në linjë dhe të bisedosh me këtë duash dhe si të duash. Mua nuk më rezulton që konsulata në Milano, kur unë e marrë në telefon dhe t'i them alo të më thot pronto, ndoshta më njohin zërin, po nuk më shikojnë në ekran që të më dallojnë se jam unë, po njësoj edhe me ambasadën në Washington. Janë gjëra që duhet të vijnë në vëmendjen tonë. Ne bashkë me drejtorin Barbollushin kemi një program të tërë për luftën kundër korrupsionit, luftën kundër përmirësimin e nivelit të shërbimit ndaj shtetasve. Janë hapur linja ankesash në internet, në mail, linja telefoni, që qytetarët të cilët mendojnë me ose pa të drejtë, se nuk janë respektuar të drejtat që ju takojnë, me ligj të kenë mundësi të ankohen të sjellin në vëmendje të ministrisë. Pra, me thënë drejtën, edhe ne s'kemi shumë kohë që të hapim internetin dhe të shikojmë se çfarë thuhet internet për ambasadat tona, por ne i kemi vënë qytetarëve në dispozicion linja komunikimi që të na i bëjnë të ditur shqetësimet. Marrin, telefonojnë, ju komunikojnë juve shqetësimet e tyre? Do thosha marrin, megjithatë nuk marrin aq sa ç'është reputacioni jo i mirë, siç rezulton që është edhe opinioni juaj i krijuar nga interneti. Në fakt unë dëgjoj në kufje nga regjia se ka shumë telefonata në sekretarinë e Top Channel, pasi emisioni nuk ndiqet thjesht në Shqipëri, po ndiqet gjithë Europën. Na shohin nga do sonte dhe e kam përpytur me telefonata sekretarinë, duhet thonë diçka. Ju kërkoj ndjes, nuk mund të fus telefonata gjë që nuk ja kisha lajmëruar përpara, dhe kërkoj ndjes njerëzve që duan të marrin dhe nuk e di në fakt çfarë duan të thonë. Mbas të përgëzojnë, mbas të kërkojnë, mbas të kritikojnë. Nuk e dim çfarë do doni thoshin, por ju mos doni të thoni diçka atyre? Njerëzve që kanë nevojë për diplomacinë shqiptare, për konsullin, për ambasadorin, për sekretarin, për një vërtetim, për një lej kalimi, që janë të lirë ose në burg jashtë. Ajo që të thosha unë është që moto e punës tonë është shërbimi ndaj shtetasit dhe qytetarit në radhë parë. Kur ka raste ne lejmë detyrat funksionale që kanë të bëjnë me përpunim materiale, që kanë të bëjnë me teza, me fjalime, me raporte, në funksion të shërbimit ndaj shtetasve. Siç thash pak më përpara, ka një projekt ristrukturimi të ministrisë, theksi të cilit vihet pikërisht në ndryshimet që duhet bëhen në strukturën e shërbimit konsullor në mënyrë të veçantë brenda ministrisë. Mund të them që në atë shërbim sot punojnë 6 referent apo ekspertë, specialistë dhe një drejtor shtat. Po ta krahasojmë këtë vetëm me një element punës, si tha drejtori Barbollushi, që janë dëshuar 5.000 lekë kalimi. Pa përmendur këtu një përpunimi i vizave që lëshohet për tuajt, pa thënë se çfarë ekzigjence ekziston sot në lëshimin e këtyre vizave dhe çfarë procedurash verifikimi duhen bërë. Unë doja t'i siguroja për një gjë, që të mundohen të na besojnë më shumë. Ju me të drejtë prekët gjatë intervistës, gjatë bisedës, vinë në Top Channel, të vinë me gjitha mundësive në Top Channel, të shprehin publikisht shqetësimet e tyre, por hallet nuk ka për t'ja zgjidhur Top Channel, hallet do ja zgjidhë Ministria e Jashtme e Shtetit tyre. Padyshim. Kështu që unë doj jo vetëm sugjeroja, por kërkoja për çdo problem që kanë, të drejtohen Ministrinë e Punëve të Jashtme. Dhe komunikimit mos mbetet i përgjithshëm. Të gjithë problemjeri janë të korruptuar, njerëzit kanë emra konkret, numrat e telefonit kanë emra konkret, dhe kur t'jemi konkret do të shikojmë që punët tona ecin shumë mirë. Patjetër. Dhe madje meqense kemi rastin të jemi së bashku, do të flisim përsëri për një rast konkret, duke drejtuar sërish zotit Barbollushi, drejtori i drejtorisë konsullore në Ministrinë e Jashtme. Do të dalonim tek rasti i Nikive Vaculës, një tjetër denoncim publik nga Shqip në Top Channel. Nuk ka mësuar asnjëherë zoti Barbollushi se çfarë ka bërë Ministria e Jashtme. Në kuptimin nuk e keni bërë publike, nëse jeni marrë me këtë rast? Edhe nëse jeni marrë mund ta bëni publike sonte.
Patjetër, shfrytëzoj rastin që të bëj të ditura se si e kemi ndjekur ne si çështje. Menjëherë sapo ju e keni bërë të ditur në Shqip, kemi kërkuar qoftë nga ambasada në Athinë, qoftë nga konsullata në përkatëse, konsullata në Selanik, të kontaktojnë me autoritetet dhe të fillojnë të sqarojnë kushtet, rrethanat, si ka ndodhur. Madje vetë ambasadori zoti Zeneli është paraqitur në gjykatën e Selanikut, ka marrë kontakt me autoritetet atje. Ne kemi marrë dhe një kërkesë për sqarime nga avokati i popullit, zoti Dobjani. E kemi në ndjekje, jemi duke siguruar prova konkrete, për këtë po bashkëpunojmë edhe me Ministrinë e Drejtësisë, këtu me të burgosurit që janë transferuar, sepse janë shumë të nevojshme provat konkrete për të paraqitur më tej në autoritetet përkatëse greke, për të gjetur një zgjidhje, jo vetëm rastit Vavacula, po në përgjithësi rastit të përkthimeve. Me Xhvura Re, ju keni zhvilluar një emision me të transferuarit, jo vetëm në Selanik, po edhe në Janin ra në sy një rast, kështu që jo vetëm rasti Vavacula, po edhe për të tjera. Një rast në emisionin e dytë, po përse për? Cili që rasti që u bëri përshtypje? Ishte një rast tepër i vështirë edhe tragjik, kur një vajzë kishte përkthyer me çutha, sipas një nga personat që foli, kishte përkthyer tjatin dhe edhe është rast që ja vlen për të ndjekur. Po, më kujtohet, pra bëj fjalë për burgun e Vaçarit, përkthyesja ka qenë një vajzë e mitur, vajza e të burgosurit, dhe ishte zoti Maksaxhia që në atë emision u shpreh që është një rast i rrallë. Uroj që ju të vazhdoni të merreni me këto raste, jo vetëm duke komunikuar me Greqinë, po ndoshta edhe më tej. Gjithashtu zoti Bimo, besoj do doni të shtoni diçka në lidhje me këtë çështje, pasi është shumë aktuale, vazhdojnë të protestojnë, të kërkojnë të burgosurit e transferuar nga Greqia, sidomos. Ky është një rast më i komplikuar për të qenë objekt i punës Ministrisë Punëve të Jashtme, është Ministria e Drejtësisë që merret më direkt me këtë punë. Domthonë, deri tani gjykimi i është që nuk përbën çështjet që mund të trajtohet nga aparati diplomatik i shtetit shqiptar. Por ajo që ne kemi në ndjekje e sipër është e tërë historia e dhimbshme e Niki Vavaculës, në fakt historia e dhimbshme atyre që e kanë mësuar në qoftë se, të themi, pa vënë fare ndyshim se çfarë është transmetuar përmes valëve të Top Channel. Unë jam shumë i predispozuar që në momentin që ne do të kemi diçka për t'i thënë publikut, jam shumë i predispozuar që t'ja themi këtë përmes valëve të Top Channel. Faleminderit. Edhe diçka tjetër. Le të mos flasim për shpërndarjen e ambasadave, pasi unë nuk mund t'ju pyes juve pse nuk kemi një ambasadë në Venezuelë. Por do doja të dija çfarë bëjnë njerëzit që punojnë në ambasada, në kuptimin sa të zënë janë me punë, për shembull për të dërguar një përfaqësues sa herë që ka një seancë gjyqësore, sa herë që ka probleme, të paktën në Itali dhe Greqi, si kundër ndodh me përfaqësuesit e ambasadave tuaja në Shqipëri. Me gjuhën e shifrave të thoshe që një ambasade huaj në Shqipëri, ambasade nivelit mesëm edhe të lartë, pa përmendur emra shtetesh, harxhon gati sa gjysma e gjithë buxhetit që ka Ministria e Punëve të Jashtme të Republikës së Shqipërisë. Kështu që një ambasade vetëm harxhon gati gjysmën e buxhetit që ka Ministria e Jashtme. Në këto kushte është vështirë që ne të arrijmë të garantojmë personel që t'ju gjendet të gjithëve. Pra do ketë gjithmonë një lloj prioritarizimi në punën e ambasadave. Po të themi për shembull për ambasadën në Buenos Aires, në Argjentinë, ku është një ambasador dhe një specialist, që ishte zoti Bregu, i cili ka kontaktuar. Në pamje të parë duket sikur aq larg s'kan çfarë të bëjnë, por po të mendosh që mbulojnë nga ana diplomatike, politike, protokollare, etj. Një kontinent të tërë, me siguri që për dy veta është pak. Dhe me siguri do ta mbulojnë mirë përderisa zoti Trako ka qenë në shtatën ambasador. Ka një element shumë interesant në këto. Unë pata rastin që vitin e kaluar në mars të isha për një vizitë pune në Argjentinë, Uruguay dhe Kili.
Dhe reagimi i miqve të mi më të afërt, po edhe i miqve gazetarë, për të mos thënë edhe një pjesë në Ministrinë e Jashtme ishte pothuajse negativ, kush punë keq shkon deri në Amerikën Latine, Vjen momenti që tash paprit pas në probleme na lind pikërisht në Venezuelë, kështu që do thotë ai udhëtimi im duhet pasuar edhe nga të tjerë tash që të hapemi edhe në vende të tjera për të pasur një shërbim sa më të plot për të ardhur në ndihmë qytetarëve tanë kudo që janë. Edhe nga aq sa kam informacion jo zyrtar, shtetat shqiptar me probleme kanë në shumë vende të botës, kanë në Amerikën Latine, që janë në situata të pakëndshme ndoshta edhe në burg, për të cilat ne nuk kemi informacion zyrtar dhe kemi shumë vështirë të sigurojmë. Po kështu është edhe në Azi, në Tajland apo në Singapore apo në vende të tjera që mund të ketë nga shteta si tanë që janë në situatë që ka nevojë për ndihmë. Zoti, Ne kemi në plan domethënë që të gjejmë një mundësi të bëjmë një verifikim që të vijmë në ndihmë edhe atyre. Shteta shqiptare pranë probleme ka kudo, pasi problemet detyrojnë të shkosh gjithandej, por unë do të dija sipas zotit Barbullushi, cili është problemi më kompleks, më i prekshëm, më real që ju ndeshni, cili është problemi që ju vështirëson zgjidhjen e punëve dhe të problemeve të shqiptarëve drejtorisë konsullore. Pra sa mund thuhet publikisht? Në fakt janë një sër problemesh. Shumë shkurt desha thosha që mungesën e mbulimit ose problemet që kemi vështirësinë me mbulimin ne vitin e kaluar jemi munduar që ta zbusim përmes një mekanizmi tjetër, përmes konsulve të nderit. Jemi munduar që në vendet ku nuk kemi përfaqësi të gjejmë persona që përfaqësojnë interesat tona. Kanë mundësi që të sigurojnë informacione dhe ne kemi mundësi që të kontaktojmë me ta kur kemi probleme. Vetëm vitin e kaluar kemi emëruar 18 konsull nderi, kryesisht në Amerikën Latine dhe Australi, në këto vendet ku nuk kemi dhe që janë larg. Janë trajtime dhe 20 të tjerë. Okej, kjo vetëm se zbut si problem, nuk është se rregullon. Dalim tek problemet, kush janë problemet kryesore, dhe janë një sër problemesh kryesore. Objekt kryesor i analizës punës drejtorisë konsullore për vitin 2003 ka qenë një plan reformues masash, ku ne të bëjmë të ditur ç'nevoja kemi dhe si do t'i përballojmë. Së pari duhet të rritet niveli i shërbimeve ndaj shtetasve. Është pikë kryesore prioritare. A mund të them një problem që ankohet drejtori shpesh sasia jo e vogël e dokumentave, nuk di si ta them me gojën plot apo gjysmë, po jo të rregullta. Dokumentat të rregullta të paraqitura. Ndryshime identitetesh, ndryshime adresash, krijon probleme të jashtëzakonshme. Domethënë nëse një shqiptar ndodhet diku në një shtet të huaj me një identitet të rrem, i ndodh diçka, është një situatë e pamundur për të trajtuar nga ana e konventave ndërkombëtare dhe konventës Vienës. Kështu që nëse ne duam që t'i ndihmojmë ata dhe ata duan që të ndihmojnë veten dhe ne të arrijmë të ndihmojmë më mirë, sa më pak dokumenta jo të rregullta. Ka në fakt disa prej tyre zoti Barbullushi mi tregoi nësa ne u takuam, por ato ishin zgjidhura pozitivisht, andaj edhe nuk përbëjnë lajm. Ndërsa Vehbi Mustafa është jo vetëm lajm, por një lajm i rënd, një lajm i keq, një lajm shumë i keq për shqiptarët ku do ndodhen, të cilët her pas here kur janë jashtë e duan më shumë vendin e vet, por nuk mungojnë të thonë se ne kemi një diplomaci burokrate, neglizhente, të avashtë. Ju shpërgjigje do jepnit, do t'i bima? Do thosha që një opinion i tillë jepet nga njerëz që nuk e njohin dhe flasin nga pozita spektatori, ose natyrisht s'ka se si që të gjithë janë profesionistë të arrin të kuptojnë se ç'a ndodh në një ambasadë apo në një ministri të jashtme, por që të thuash për një ambasadë e cila mbulon një kontinent që është burokrate apo nuk punon apo nuk ka vullnet për t'i ardhur në ndihmë, më duke i çiksi jo në përputhje me realitetin. Për të mos thënë edhe tjetrën që ne jemi të gjithë ndërgjegjshëm që operojmë në kushte jo si të gjitha diplomacitë e botës, me të njëjtat mjete monetare, materiale,
në dispozicion për të punuar ose për të afruar shërbime më të mira. Megjithatë, mua më vjen jashtëzakonisht keq për çdo i cili ka një opinion qoftë edhe nën mesataren për të gjithë shërbimin diplomatik shqiptar, për cilën unë kam konsideratën më të lartë, njerëz të përkushtuar, të cilët punojnë me orë të zgjatura për paga minimale, si brenda ashtu dhe jashtë vendit, dhe ata ndjejnë një lloj krenarie që i shërbejnë shtetit tyre dhe qytetarëve të shtetit tyre. Dhe ky është motivi kryesor që i mban atë krenaria që i shërbejnë vendit tyre, nuk është asnjë lloj përfitimi material. Kështu doja që ata njerëz që gjykojnë në mënyra të ndryshme për shërbimin diplomatik, le të vinë të takohen më shpesh me neve dhe do të jenë bindur që do ndryshojnë mendim. Kjo është një ftesë edhe për Vehbi Mustafën, në fakt, që të ndryshojë mendim. Unë doja ta pusja në linjë telefonike, kështu kishim parashikuar që në fund të emisionit të lidheshim edhe telefonikisht me zotin Vehbi Mustafa, por diçka ndodhi, ai nuk mundi të siguroj celularin që do merrte hua dhe na u pamundsua lidhja. Por duhet ta falenderoj zotin Vehbi Mustafa, që e ndoqi sonte Shqip në Top Channel, i cili foli edhe për fatin e tij edhe për rastin e tij. Sikundur duhet falenderoj zotin Barbullushi, që erdhi edhe pse jo me shumë dëshirë në Shqip në Top Channel, por do kemi rastin të flasim për ngjarje të tjera zotin Barbullushi, dhe duhet falenderoj zotin Bimo që ishte sonte në studion e Shqip në Top Channel. Me që erdha me gjithë dëshirë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit gjithashtu lëvizjes mjaft që denoncoi këtë skandal në Shqip në Top Channel, që na ndihmoi ta bënim publik, sepse në fakt është koha për t'i thënë mjaft çorollatjeve të shqiptarëve në mbar botën. Dua tani gjithashtu të falenderoj të nderuar të shikues që zgjodhet sërish të kalonit mbrëmjen e të njëjtës me ne në Shqip në Top Channel dhe ju le takim për të njëjtën tjetër. Ndërkohë, mos u ndani nga ekrani i televizionit ton, pasi pas një hapësire të vogël publicitare do të jetë Sonila Meço me lajmet dhe më pas do të jetë Alban Dudushi me Top Show. Bashkë mirupafshim.